E keni vërë sa herë drejtoni seancën juve, gjithmonë seanca degradon. Dhe absolutisht drejtuesi seancës është ai që i jep edhe drejtimin një institucioni. Mënyra se si drejtoni lë për dëshiruar dhe kemi minuta dhe po kalojmë në orë që po diskutojmë se kush artikulon më bukur, se zoti Bazi, ju lutem procedura, ju kujtoj që është për procedurën, mos më të bëni fare. Keni dhe juve, jo nuk keni kërkesë procedurale, sepse me sa duket nuk e keni të qartë kush janë kërkesat procedurale. Kush është kërkesa jo procedurale? Ja, procedura është. Mund t'ua lexoj dhe rregullore se për të kujtuar edhe një herë kush janë kërkesa procedurale. Ju lutem uluni, zonja Duma, keni kërkuar sërish fjalën për të çfarë keni kërkuar? Po replik, zonja. Po replik, një replikë nuk ka. Ju replikuat me ministren Spiro Palli dhe ju dhe drejta e replikës ishte për ministren Spiro Palli, jo për juve. Replik mbi replikë nuk ka, zonjë. Zonjë, ju folot. Ju folot dhe ju drejtuat ministren Spiro Palli. Ndërkohë që më para jo nuk e kishte bërë këtë gjë me ju. Si? Ju ja dhash fjalën për replik. Ja dhash fjalën për replik. Zonj, ja dhash fjalën për replik. Dhe e përdori fjalën si replik me ju nga fillimi në fund. Nga fillimi në fund. Jo zonj, këtu isha dhe e dëgjova. Po s'ke të drejtë për replik tani, nuk ke të drejtë për replik. Jo, është e turpshme për ju, është e turpshme për ju. Është e turpshme për ju. Është e turpshme për ju.